Muta do të përballet me një prej kombëtarëve më të dobta, San Marino. Në Agam, përshëndetje nga studio e ATV-s. Atëre, përshëndetje Drinë edhe për ty. Në prag të ndeshjes me San Marino, cilat janë zhvillimet e fundit pak minuta para se të filloj kjo ndeshje, thash një prej kombëtarëve më të dobta asë një milion nuk i ka vlerë, pra është një lloj stërvitje, ta quajmë për Kosovën për të pasë ku jemi, ndoshta nuk ka hapësira as për të mburë me ndonjë rezultat pozitiv të kësaj ndeshje. Atë Drini, duke ardhur rrugës për ta bërë këtë lidhje direkte, kërkoa pak për këtë kombëtare që nga viti 1990 vetëm dy fitore ka kjo kombëtare. Ndoshta kjo është arsyeja që kombëtaria jonë Kosova do ta luaj këtë miqësore ndaj San Marinos, kur ka mbetur më pak se 10 minuta të filloj kjo miqësore. Kjo nuk është miqësoria vetëm që përfaqësuesja jonë do ta luaj këtë muaj, pasi do të jenë edhe tri të tjera. Në lidhje me këtë përzgjedhje Bena Shalla ka ftuar shumë futbollistë të rinj për këto katër miqësore, por pritej që ndeshja ndaj San Marinos të sjellë në fushë disa nga futbollistët që nuk kemi parë mundësi t'i shohim në aksion. Por nga formacioni startues, vetëm dy futbollistë të rinj janë përzgjedhur nga përzgjedhësi zviceran të luajnë nga minuta e parë. Është Fazliu, mesfushori i Schalke 04, cilë mbrojtësi Destan Bajselmani, i cili do të luajë në krahun e djathtë. Në anën tjetër, e gjithë lojtarët e tjerë janë pothuajse të njëjtë, duke nisur nga porta që është Samir Ujkani. Pritej që Visar Bekaj të debutojë për kombëtarin ton nga minuta e parë, pasi këtë ka bërë më herët pas disa minutave. Në anën tjetër, tërheshja do të jetë shumë e frekshme, ajo e sulmit ku do të përbëhet nga Murici, i cili do të jetë në aksion, po ashtu edhe Arber Zeneli do të jetë. Milot Rashica nuk është nga minuta e parë, do të mungojë në këtë ndeshje. Është flitur dje që ai ka pasur një lëndim në seancën stërvitore dhe kjo duket se po del të jetë e vërtetë. Ju thash pak më parë që kombëtaria e Kosovës nuk do ta ketë vetëm këtë miqësore, pas tri ditëve do të luajë në Austrinë ndaj Maltës, drejsa më 8:11 ndaj Gujnes e Gambis në Turqi. Elosi dhe kamermani po e shohim që nuk ka entuziazëm për këtë takim, ndonëse është një kombëtare e vogël ose forma e Kosovës nuk ka shikues për anë stadionit, pasi që edhim që në shkallët e stadionit nuk lejohen shikuesit të paktën për këtë ndeshje, pasi që po e shohim që në kampionatet evropiane, po ashtu edhe në finalen Ligës së Kampionëve, shikuesit kanë filluar të vinë, por kjo nuk po ndodh në këtë takim, pra federata nuk e ka parë të arsyeshme që të ketë tifoz për këtë ndeshje ndaj San Marinos. Për detajet tjera den drejt gjithsesi që shikuesit do të njoftohen sonte në anë 23. Faleminderit shumë Agan për këto detajet të freskta dhe të sakta, e që për ta heki unë me rakun, nuk është se ndeshja është kundër një kundërshtari të lehtë, por forma e Kosovës që e ka humbë entuziazmin, pra, po jep unë gjykim nga studio. Faleminderit shumë. Ishte pra Agani nga stadiumi Fadil Vokri, që është në qetësi totale për në prag të ndeshjes kundër San Marinos, pra